S'mendoj gjë tjetër veç se këtë zi. Kaç punë më presin jashtë muresh atje, po kur unë ngritën, qysh si vurare. S'dëgjova as çekiç, as zhurmë, as gjë. Nga bota ti në zisht më ndanë për gjithë një. Lam të mirë, baba. Ashtu si më shkëpë, të kam quajtur gjithmonë. Dhe tani Adriani vllai im, tonë të thoshte dy vjeshën në frëngjisht.